Bllokimi që deputetët e opozitës i bën kuvendit dhe deklarata për një aksion të ri kundër qeverisë, ministri i Brendshëm Tauland Balla thotë se është një skenar i provuar edhe në të kaluarën dhe që ka të njëjtët autor. Sa i përket kauzave, të cilat kanë nisur gjithmonë dhe dihet si e kanë pas fundin, mendoj që duhet i kalojmë në heshtje. Përfaqësuesi i qeverisë ironizon se edhe këtëherë opozita do të dështojë me aksionin e saj. Gjithçka që ndodh nga pjesa e pjesës së pjesës së opozitës në kuvend është një përsëritje prej shumë vitesh e të njëjtit skenar me të njëjtin autor, dhe është si puna atij librit që e ke lexuar 10 herë ose si atij filmit dhe ai Kalizi nuk e fiton asnjëherë garën, në tim e shpresën që Kalizi pasi ta lexosh prapë ose pasi ta shohësh prapë filmin do ta fitoj, nuk e fiton ai Kalizi. Ministri Brendshëm i bëri këto deklarata në Fier, ku tha se do të ketë një buxhet posaçëm për ngritjen dhe funksionimin e qendrave të rehabilitimit të personave të varur nga droga.